LSDM-ja premton se do të plotësoj kërkesën e presidentit Gjorge Ivanov për ruajtjen e karakterit unitar të shtetit. Kabineti i kryeparlamentarit konfirmon se do të vendosin për zgjedhjet lokale, ekspertët paralajmërojnë krizë rrogash nëse shtyhen këto zgjedhje. Shenasi Mehmeti dhe Bigir Hasani janë të ftuar si dëshmitar në rastin e Kumanovës. Caktohen 30 ditë para burgim për sulmuesit e deputetit Ziadin Sela. Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me edicionin qendror të lajmeve në televizionin Shenja. LSDM-ja do të plotësoj kërkesën e presidentit Gjorge Ivanov që të dorëzoj garanci se nuk do të sënohet karakteri unitar i shtetit dhe do të respektohet kushtetuta e vendit. Nga LSDM-ja paralajmëruan se ditët në vazhdim do të vizitojnë Ivanovin dhe t'i deponojnë këtë garanci, ndërsa presin edhe nga presidenti të përmbush obligimet e veta kushtetuese për dhënien e mandatit. Edhe kryetari i kuvendit Talat Xhaferi u shpreh sot i bindur se qeveria re do të formohet së shpejti. LSDM është e gatshme që presidenti Gjorge Ivanov t'i prezentoj edhe njëherë garancit se qeveria re do të respektoj kushtetutën dhe do të ruaj sistemin unitar të shtetit. Nga kjo parti paralajmëruan se që nesër në çdo moment pritet që Zoran Zaev ta vizitoj Ivanovin dhe t'ja plotësoj kërkesën e parashtruar dje publikisht. Por Damian Manchevski nga LSDM ftoi kreun e shtetit që edhe ai të respektoj kushtetutën dhe t'ja ndaj mandatin për formimin e qeverisë, kreu të kësaj partie Zoran Zaev. Nevojitet urgjentisht të deblokojnë proceset demokratike. Gjorge Ivanov me njëherë të jap mandatin për formimin e qeverisë kryetarit e LSDM Zoran Zaev. Të gjithë qytetarët pa dallim nëse janë buq, punëtor, arsimtar apo çfarëdo qofshin tjetër, kanë nevojë urgjente për stabilitetin e shtetit. Gjithçka që duhet do të bëjnë që përfundimisht ta stabilizojmë shtetin. Edhe kryetari Zaev tha se nuk vuan nga ego dhe absolutisht nuk është me rëndësi kush ku do të shkojë i pari, me rëndësi është që të përfundohet puna dhe në fund të ditës Ivanov ta respektoj kushtetutën dhe ta jep mandatin. Sinqerisht, nuk besoj se kjo mund të ndodhë pikërisht sot, por se cilën ditë është e mundur. Nga LSDM nuk precizuan ditën se kur lideri i tyre do të takoj presidentin Ivanov, por nga kjo parti nuk kanë përjashtuar mundësin që kjo të ndodhë nesër ose gjatë fundjavës. Pas kësaj, pritet që brenda javës të ardhshme Ivanov të përgjigjet nëse është bindur ose jo nga garancitë e liderit të LSDM-s. Dhe nëse do t'i përgjigjet pozitivisht edhe letrës që ka pranuar nga kryetari i kuvendit Talat Xhaferi me kërkesë të njëjtë. Ky i fundit sot është shprehur i bindur se së shpejti do të formohet qeveria e re dhe kuvendi bashkë me ekzekutivin do të fillojnë me deblokimin e proceseve demokratike. Shpresoj se me zgjedhjen time si kryeparlamentar dhe së shpejti edhe me formimin e qeverisë së re do të krijojmë kushte për fillimin e procesit me të cilin si shtet, por edhe si shoqëri, do të kthehemi në rrugën e mirëfillt i cili çon në krijimin e shtetit funksional me institucione të pavarura që do të punojnë para se gjithash në mirëqenjen e çdo qytetari. Nga LSDM sqaruan se edhe për zgjatjen e mandatit të kryetarëve të komunave nevojitet fillimisht ndarja e mandatit dhe formimi i qeverisë së re, pasi për çdo ndryshim ligjor do të nevojitet edhe mendimi i Ministrisë së Drejtësisë. Zgjedhjet lokale mbeten akoma në ajër, derisa kanë ngelur vetëm edhe 4 ditë nga mandati i kryetarëve të komunave. Kryetari i kuvendit Talat Xhaferi thotë se është në dorën e kuvendit që të vendosë përcaktimin e zgjedhjeve të reja. Nga zyra kryeparlamentarit thonë se duhet pajtueshmëri urgjente nga të gjitha partitë lidhur me procedurat e nevojshme për zgjedhjet komunare. Zgjidhja e çështjes së zgjedhjeve lokale do të mbetet në dorë të kuvendit, kështu ka njoftuar sot nga kabineti i kryetarit të parlamentit Talat Xhaferi. Në njoftim thuhet se kryeparlamentari Xhaferi i ka informuar të gjithë deputetët për kërkesat e ministrisë për veçqeverisje lokale dhe të bashkësisë së njësive të veçqeverisjes lokale, të cilat kërkojnë gjetje të shpejtë për funksionimin e komunave. Në kumtesën e dërguar për mediat nga kabineti i kryeparlamentarit Xhaferi thonë se kjo çështje kërkon pajtueshmëritë të gjitha partive politike parlamentare.
Kjo çështje është ekskluzivisht në kompetenca të Kuvendit të Republikës së Maqedonisë, e cila kërkon pajtueshmëri urgjente të të gjithë partive politike në kuvend në lidhje me ndryshimet e nevojshme në kodin zgjedhor, por edhe të të gjithë aktiviteteve tjera të cilat kanë të bëjnë me procedurat e konstatuara në rregulloren e Kuvendit të Maqedonisë, si në lidhje me formimin e të gjitha trupave punues në kuvend, ashtu edhe në pajtueshmëri me procedurën për shqyrtim dhe miratimin e ligjeve. Në kontakt me Bashkësinë e Njësive të Veçeverisjes Lokale, për televizionin Shenja kanë deklaruar se nuk kanë çfarë të shtojnë më shumë nga ajo që u tha në konferencë për media ditën më parë. Nuk kemi se çka të themi më tepër nga ajo që e tham në konferencë për shtyp. Pra, ne presim përgjigjen nga Kuvendi që të gjejë zgjidhje për këtë çështje dhe ky është qëndrimi jon. Ministria e Veçeverisjes Lokale dhe Bashkësia e Njësive të Veçeverisjes Lokale ditë më parë kanë dorëzuar deri te kryetari i Kuvendit Ala Xhaferi kërkesa me të cilat kërkohet që Kuvendi të gjejë zgjidhje për tejkalimin e situatës për shkak të mosmbajtjes së zgjedhjeve lokale. Përfundimi i mandatit të kryetarëve të komunave dhe këshillave komunale do të shkaktojë krizë në dy dimensione, atë teknik dhe zhvillimor. Kështu vlerëson ekspertët, të cilët thonë se institucionet duhet të reagojnë menjëherë me ndryshimin e legjislativës që të mundëson vazhdimin e mandatit të kryetarëve aktual deri në zgjedhjet e ardhshme. Gjykata kushtetuese me të drejtë nuk iniciojë dje procedurë lidhur me mandatin e kryetarëve të komunave dhe të këshillave komunal, pasi e njëjta nuk ka kompetenca për një gjë të tillë. Kështu vlerëson juristi Bekim Kadriu, i cili tha se Kuvendi tani më është funksional dhe në njërën nga seancat e para do të bëjë ndryshime të ligjeve përkatëse që rregullojnë mandatin e njësive të vet administrimit lokal, përkatësisht të kryetarit të komunave dhe të këshillave. Ai vlerëson se kjo çështje do të zgjidhet për maksimalisht 2 javë. Ai tha se për vazhdimin e mandatit të kryetarëve të komunave duhet të bëhen ndryshime në ligjin për vet administrim lokal ose në kodin zgjedhor të shtohet një dispozit ligjore. Ka dy variante ligjore, njëri është ligji për vet administrim lokal, i cili miratohet dhe ndryshohet me 2/3 të votave, andaj do të jetë me siguri problem nëse nuk arrihet konsensus edhe me partinë VMRO që të bëhet ndryshimi këtij ligji me qëllim që të shtohet mandati kryetarëve të komunave dhe këshillave, ose varianti i dytë është ndryshimet të bëhen në kodin zgjedhor. Edhe kjo alternativë është e mundur dhe me siguri do të shkojt në këtë variantin e dytë që të ndryshohet kodi zgjedhor. Duhet vetëm një dispozit ligjore të shtohet, e cila momentalisht mungon, dhe ajo është që nëse zgjedhjet eventualisht nuk mund të mbahen për shkaqe të ndryshme, mandati i kryetarëve të komunave dhe të këshillave të vazhdohet deri në zgjedhjet e ardhshme. Aq. Sipas ekonomistit Abil Baush, kjo krizë do të kalojë në dy dimensione, atë teknik dhe atë zhvillimor. Në aspektin teknik bëjnë pjesë rrogat e arsimtarëve dhe punonjësve të tjerë të komunave, të cilët sipas Baush mund edhe më lehtë të tejkalohen pasi sipas tij ingerencat mund të kalojnë tek ministra teknik. Ndërkaq problemet e mëdha sipas tij mund të hasen në aspektin zhvillimor. Në aspektin tjetër, në aspektin zhvillimor, programet zhvillimore të cilat i kanë bërë komunat vet, aty mund të kemi probleme të mëdha. Sepse buxheti i miratuar, do të thon buxheti i miratuar paraprakisht nga kryetarët e komunave, mund të tash stopohet, nuk do të ketë mënyra se si të bëhet programimi dhe riprogramimi ative, do të thon projekteve të cilat janë bën komun. Edhe këtu mund të hasim probleme sepse secila komune ka specifikën e vet. Mandati i kryetarëve aktual të komunave të zgjedhur më prill të 2013 skadon më 15 maj, pra për 4 ditë. Deri në zgjedhjen e organeve të reja lokale, komunat do të funksionojnë me kompetenca të kufizuara. Më 11 maj 2017, një delegacion i përfaqësuesve të Kongresit të Shteteve të Bashkuara vizitoi Maqedoninë si pjesë e një vizite rajonale për të diskutuar për çështje të ndryshme, përfshirë klimën politike, demokratike dhe zhvillimin ekonomik të rajonit të Ballkanit. Delegacioni dypartiak i udhëhequr nga kongresmeni Bob Gutlejt, kryetari i Komitetit Gjyqësor, u takua me kryetarin e Parlamentit Tala Xhaferin, me deputet dhe prokuroren speciale Kati Sajaneva. Përveç kësaj, delegacioni u takua edhe me ministrin e mbrojtjes Zoran Jolevski dhe ministrin për punë të jashtme Nikola Popovski, ndërsa në kazermat Ilinden, batalioni policisë ushtarake prezantoi pajisjet e financuara nga SBA-ja. Gjatë takimeve, delegacioni diskutoi për forcimin e sundimit të ligjit në Maqedoni, bashkëpunimin ushtarak dhe procesin për formimin e qeverisë.
Më teme zhvillimet nga vendi. Dy dit pas dy vjetorit të rastit të Kumanovës, prokuroria del me video incizim me të cilën dëshiron të dëshmoj se policia ka paralajmëruar grupin para se të sulmoj dhe se nuk i kanë sulmuar papritmasht, ashtu siç pohojnë të akuzuarit dhe avokatët mbrojtës. Për poshtë kësaj prove të prokurorisë, avokatët e disa prej të akuzuarve propozuan edhe Shenasim Emedin, Bekir Hasanin e Sulejman Osmanin si dëshmitar, të cilët kanë njohuri për ngjarjen. Si dëshmitar u kërkua dhe prokurori shtetror i Kosovës Aleksandar Lumeza dhe nipi i Begrizajt Urim Hasanaj. I punësuari në agjensin për zbulim Shenasim Emedi dhe këshiltari i Qairit Bekir Hasani do të thiren si dëshmitar në rastin e Kumanovës. Kjo me kërkesë të avokatit të akuzuarit Nasuf Bekiri, Elenko Milanov, i cili tha se këta persona ka njohuri për ngjarjen. Së bashku me ta do të thirret edhe Sulejman Osmani, për të cilin ka proces të veçantë gjyqësor, pasi gjoja ka njohuri për takimin e liderëve të grupit, Begrizaj dhe Mirsad Ndresaj, me agent të shërbimit sekret, për qartësuar se si ka mundësi që të akuzuarit të jenë transportuar me makinë ambulance nga fshatrat e Likovës deri në lagjen e Trimave. Do të thirret edhe drejtori i spitalit të Kumanovës Arif Latifi. Avokati me Fajl Arslani kërkoi që të thirret edhe prokurori shtetror i Kosovës Aleksandar Lumeza, ose të paktën të dorëzoj raportin me gjetjet që kanë dalur pas hetimit për këtë grup në Kosovë, në mënyrë që të bëhet krahasimi me veprat e grupit pas hyrjes në Maqedoni. Kjo duke u bazuar në një konferencë për media të cilën Lumeza e kishte thirrur pas ngjarjeve në Kumanovë dhe kishte informuar se ky grup ka qenë në hetime edhe në Kosovë. U kërkua edhe dëshmia e administratorit të kullës policore në Gushincë, me emrin Dalibor Peshiç, për të treguar sakt se sa ka pasur armë në kullën policore pas sulmit dhe para sulmit. Për postyre, avokati Elenko Milanov propozoi të thirren edhe mbi 70 qytetar, të cilët kanë komunikuar me numrat që kanë qenë prej e përgjimit të prokurorisë, për të vërtetuar se a janë të akuzuarit pronarët e numrave që janë përgjuar, apo ato i ka shfrytzuar dikush tjetër. U kërkuan edhe disa ekspert mjekoligjor, forenzik, që kanë bërë ekspertizat e gjurmëve nga të shtënat dhe nga baruti në trupin e të akuzuarve, për të sqaruar se si është analizuar drejtimi i shtënjes me armë dhe si janë gjetur gjurmët e barutit. Si propozim doli edhe dëshmia e nipit të Begrizajt Urim Hasanaj, i cili ka qenë prezent në takimin mes të akuzuarit Mirsad Qerimi dhe Begut, ku është folur për ofrimin e shërbimeve informatike, por Qerimit nuk i është treguar se ku dhe çfa shërbime do t'jep. Avokatja e tij, Snezhana, madje ofroi që të kontrollohet në prokurorinë e Kosovës, fakti se ndaj tij ndërprerin hetimet në mungesë të lidhshmërisë me grupin. Edhe avokatët e Arsim Bajramit dhe Besnik Ajdinit ofruan prova me të cilat klientët e tyre shpresojnë të lirohen nga akuzat për lidhshmëri me grupin dhe veprime terroriste. Por edhe prokuroria në fillim të seancës prezantoi incizimin nga fillimi i luftimeve në Kumanov, me të cilat synon të dëshmoj se policia e ka paralajmëruar grupin kur ka hyrë në lagjen e Trimave. E jo siç thon avokatët mbrojtës, se policia i ka zënë në prit dhe i ka sulmuar pa paralajmërim. Gjykata bëri prezentimin e një video incizimi të propozuar nga ana e prokurorisë. Ai video incizim nuk qartëson dilemat e ngritura as nga ana e mbrojtjes, as nga ana e të akuzuarve, përkundrazi shton dyshimin edhe të më tutjeshëm se kjo video është e shkurtuar, është e montuar dhe nuk i përmban elementet kryesore me cilët do të vërtetohet gjendja faktike për rastin e Kumanovës. Nëse gjykata pranon si provë dëshmie këtë video incizim, atëherë do të kërkojmë që të bëhet ekspertiza e autenticitetit të këtij incizimi. Gazetarët nuk u lejuan të hyjnë në sallë gjatë prezantimit të incizimit, pasi përbënte prove siguruar me masa të veçanta hetimit të prokurorisë. Gjykata penale u ka shqiptuar nga 30 ditë para burgim dy sulmuesve të Ziadin Selës, Babe Bir, që të dy dyshohen për tentativë vrasje. Do të qëndrojnë në para burgimin e Shutkës derisa të zhvillohet hetimi dhe nëse deri pas një muajsh do të ketë nevojë atyre do të zgjatet para burgimi edhe për 30 ditë të tjera.
Policia e kapi Kire Gjorgjevskin dhe babajnë e tij 68 vjeçar në shtëpinë e tyre dhe pas bastisjes janë marrë edhe një palë atlete që dyshohet të jenë të përlyera me gjak, disa rroba dhe 3 celular. Fillimisht këta të dy dyshoheshin për pjesëmarrje në turm që është vepër mëlehtësuese, ndërsa më pas prokurori vendosi që ata duhet të përndiqen për tentim vrasje. Por tentimin për vrasjen e selës ekziston edhe disa persona që ende po identifikohen. Kati Sajaneva e quen qeverisjen e vëmëro dëpëmënes si fole kriminalitetit, korupcionit dhe shantajit. Në një intervist për Deutsche Welle, Janeva ka theksuar se pushteti Nikola Gruevskit ka shantazhuar afarist për të marrë para për zgjedhje dhe kështu ka qëndruar në pushtet. Sipas Janevës, është shumë e lodhshme të dëgjosh bisedat e disa personave pasi duhet të ndarë privatja nga krimi. U bë edhe apel për zgjatjen e mandatit dhe dorëzimin e provave nga secili qytetar që ka vërtetime për krim dhe korrupsion. Prokuroria speciale Katica Janeva e cilëson qeverisjen 10 vjeçare të vëmëro dëpëmënes si burim të veprimeve kriminale dhe shantazheve dhe shpreson se ish kryeministri Nikola Gruevski do të dalë para gjykate për secilin veprim që dyshohet. Vlerat morale në shoqërinë e Maqedonisë gjatë 10 viteve të fundit janë zhvendosur gjithë kjo për shkak të qeverisjes së kësaj garniture qeveritare. Këtë e pam nga materialet e publikuara dhe ne dëgjojmë nga materialet e bisedave telefonike që nuk janë publikuar. Më e rëndësishme deri tani është keq përdorimi i procesit zgjedhor ku partia qeverisëse për shkaqe lukrative ka qëndruar në pushtet. Me veprime kriminale, shantazhe dhe vepra të tjera kriminale i kanë shantazhuar financierët firmat në Maqedoni në mënyrë që të fitojnë para të cilat u duheshin për të qëndruar në pushtet. Janeva i përmbahet prezumimit të pafajsisë teksa flet për Gruevskin, derisa të ketë verdik gjyqësor për lënd konkrete. Do you think that also the outgoing prime minister will be accused on court? I hope so. Mendoj mos duhet i parashtrojmë akuzat tona, por megjithatë vendimi për dënim ose lirimi mbetet gjykatës. Ne jemi vetëm prokuror. Puna jone vetme është që të mbledhim prova për veprimet të caktuara kriminale të personave të caktuar. Duhet theksuar se misioni jone është se të gjithë janë të barabartë para ligjeve në Maqedoni. Katica Janeva foli edhe për punën e saj të përditshme gjatë dëgjimit të bombave, duke e ilustruar dëgjimin e bisedave telefonike të disa personave, si punë shumë të lodhshme. Janeva uroi që mandati i saj të vazhdohet dhe apeloi deri tek të gjithë qytetarët që kanë në duar ndonjë provë e cila dëshmon veprime kriminale që t'ja dorëzojnë. Përmes një projekti që realizohet në bashkëpunim me Institutin Nacional për Demokraci, Asociacioni Qytetar Mos do të tentoj të ndikoj në përmirësimin e punës së kuvendit dhe përfshirje të qytetarve. Projekti përfshin edhe monitorimin e punës së kuvendit në disa performansa të ndryshme. Deputetet e partive politike u shfaqen bashkë në panel diskutimin me temë qytetar të përfshirë për një kuvend të hapur dhe transparent, nën organizimin e Asociacionit Qytetar Most. Edhe pse të ftuar ishin deputetet e të gjitha partive politike, pjesëmarrës në këtë debat ishin vetëm disa prej tyre. Ky projekt ka për qëllim përmirësimin e punës së kuvendit përmes përfshirjes së qytetarëve në debate informative për rolin e kuvendit dhe reformave zgjedhore. Drejtori ekzekutiv i Asociacionit Qytetar Mos, Darko Aleksov, bëri të ditur se ata përmes këtij projekti përgatisin raporte mujore, të cilat paraqesin përmbajtje të rezultateve nga monitorimi i punës së deputetëve dhe mënyrën se si kuvendi e kryen punën. Në kuadër të këtij projekti punojmë edhe në monitorimin e disa performancave të kuvendit si institucion, megjithatë edhe të deputetëve si individ. Ajo që për ne është edhe më rëndësishme është se ne do të vazhdojmë këtë aktivitet. Këtë herë zgjodhëm një strategji dhe ajo është që detajisht të informojmë të gjithë deputetët për atë se çfarë do të bëjnë gjatë javës së ardhshme. Presim që këtë ta bëjmë edhe me një pjesë të administratës së kuvendit që të mund të kemi një lloj bashkëpunimi korrekt, kur janë në pyetje, proceset të cilët do t'i monitorojmë. Në anën tjetër, drejtori Institutit Nacional për Demokraci në Maqedoni, Kris Henshau, shprehet optimist se situata në Maqedoni do të stabilizohet dhe se kuvendi me tashmë krye parlamentarin e ri do të bëj punën që i takon, edhe pse, si që tha ai, prin sfida të shumta.
Sa i përket parlamentit, aktualisht optimizmi im, mendoj se edhe juaj është se ky vend do të shkoj për para drejt ardhmëris. Tani parlamentit i prin shumë sfida, me gjithat, me të vërtet ka mundësi të më dha që ky kuvend të jetë jashtë zakonisht institucion i mirë fillt, ky vend meriton të ketë situatë më të mirë. Ndërka që profesoresha universitare Besa Arifi potencoi se duhet pasur përfaqësim të vërtet të qytetarëve dhe jo vetëm formal të tyre në punën e parlamentit si dhe në sjelljen e ligjeve. Gjë e parë që duhet theksuar është nevoja për të vendosur përgjegjësi penale për çdo lloj sulmi që bëhet ndaj këtij institucioni më të lartë demokratik të një shteti. Prandaj shumë është me rëndësi që institucionet shtetërore të dënojnë ngjarjet e 27 prillit, duke i thirur ato me emrin e vërtet dhe duke mos i fshehur vetëm pas pjesëmarrjes në turm si formë më e lehtë e krimit që u pa atë ditë. Raporti i parë në kuadër të projektit qytetar të përfshirë për një kuvend të hapur dhe transparent u publikua më 12 prill. Ndryshe, ky projekt filloi të implementohet nga një korrikuj 2016-s dhe do të vazhdoj deri më 31 mars të 2018-s. Kriza politike ka ndikuar dukshëm në klimën e biznesit dhe zhvillimin ekonomik në Maqedoni. Kështu vlerëson Komisioni Europian në raportin e publikuar sot, ku përfshihet edhe Maqedonia në raport, konstatohet se rritja ekonomike është ngadalësuar dukshëm, ndërsa kriza politike ka dekurajuar edhe investimet në përgjithësi. Komisioni Evropian vlerëson se kriza e zgjatur politike në vend ka ndikuar negativisht në ekonominë e vendit. Si pas raportit të publikuar sot nga qeveria jo formale Bashkimit Evropian me titull, rrimëkëmbja ekonomike gjithnjë e më shumë është e rrezikuar nga pengesat politike. Në vitin 2016 në Maqedoni është ngadalësuar rritja dhe ka arritur në 2.4% të bruto prodhimit vendor si rezultat i krizës afatgjate politike. Rritja e prodhimit vendor bruto është ngadalësuar dukshëm në vitin 2016, si pasojë e përqetësimit të investimeve. Fundamentet ekonomike për përforcimin e kërkesës vendore dhe importi kanë mbetur të theksuara. Megjithatë, rreziqet negative të aspektit pozitiv kanë dalur nga kriza e zgjatur politike, duke pasur parasysh atë se kapacitetet e institucioneve për implementimin e reformave strukturore janë penguar, ndërsa stabilizimi i borxhit mbetet i parealizuar në aspektin e deficiteve të qëndrueshme fiskale dhe nevojave për huamarje të ndërmarjeve publike. Në raport po ashtu thuhet se si pasojë e krizës politike, janë dekurajuar dukshëm investimet duke rënë në 4.3%. E goditur nga një klime keqe investimeve, rritja e prodhimit vendor bruto është ngadalësuar dukshëm në vitin 2016 në 2.4%, prej 3.8% që ishin në 2015, bazuar në vlerësimin e parë. Ekspansioni është nëzitur nga konsumi dhe eksporti privat. Investimi i tërësishëm është ullur në 4.3%, pasi besueshmëria e biznesit është dobësuar, si pasojë e krizës së zgjatur politike, e cila gjithashtu ka kufizuar mundësitë e qeverisë që të implementojë projektet e infrastrukturës publike. Bilanci i jashtëm ka bërë kontribut të vogël pozitiv në zgjerimin e prodhimit, përkundër rritjes së përshpejtuar të importit. Mëtej në raport theksohet se rreziqet e mëdha fiskale rrezikojnë stabilizimin e borxhit të Maqedonisë dhe se arritja e qëllimeve fiskale mbetet e pasigurt, ndërsa qeveria nuk i definon masat konkrete për mbështetjen e konsolidimit. Liderët politik në Kosovë kanë vendosur, zgjedhjet do të mbahen më 11 qershor. Kreu i shtetit shqiptar Bojan Nishani po realizon një vizit në Kosovë ku është takuar me homologun e tij Hashim Thaçi. Eci me zhvillimet rajon botë, zgjedhjet në Kosovë do të mbahen më 11 qershor. Këtë vendim presidenti Hashim Thaçi e ka marrë pas një takimi konsultativ me përfaqësuesit e partive politike. Shumica partive politike kanë favorizuar këtë datë, ndërkohë kishte edhe propozime që zgjedhjet të mbahen më 18 qershor. Diskutimet për datën e zgjedhjeve pasuan vendimin e presidentit Hashim Thaçi për shpërbërjen e kuvendit të Kosovës, që u mor pas votimit të mocionit të mosbesimit ndaj qeverisë. Ndërkohë, kryetarja Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Valdete Daka, tha se pret bashkëpunim me të gjitha subjektet politike pjesëmarrëse në zgjedhje në mënyrë që i gjithë procesi të ecë mbarë dhe në harmoni me ligjet dhe kushtetutën.
i ftoj subjektet politike dhe përfaqësuesit e tyre që ti respektojnë kushtetutën, ligjin për zgjedhjet e përgjithshme dhe të gjitha rregullat e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Kreu i shtetit shqiptar Bojan Nishani po realizon një vizit në Kosovë, ku është takuar me homologun e ti Hashim Thaçi. Nishani ka thënë se askush tjetër nuk e njeh më mirë se sa Kosova dimensionin e lirisë. Ndërsa Thaçi theksoi rëndësinë e konsolidimit politik dhe institucional për përshpejtimin e procesit të integrimeve. Presidenti i Shqipërisë Bujar Nishani sot filloi vizitën e tij zyrtare në Kosovë me ftesën e presidentit të Kosovës Hashim Thaçi, raporton agjencia Anadolu. Nishani dhe Thaçi zhvilluan edhe një takim në kabinetin e presidentit kosovar, ku pastaj mbajtën një konferencë të përbashkët për media. Nishani tha se më shumë se sa Kosova, askush, asnjë popull dhe asnjë vend nuk e njeh dimensionin e lirisë. Ai theksoi rrugëtimin pothuajse një shikullor të Kosovës dhe Shqipërisë drejt Perëndimit dhe Bashkimit Evropian. Sipas tij, përkundër zhvillimeve të brendshme politike në Shqipëri, duhet të ketë kompromis në adresim të çështjeve madhore, pra të integrimit evropian. Situata e tilla siç është kjo situatë që kemi aktualisht në Shqipëri, nuk është se e ndihmojnë përshpejtimin e procesit, por unë jam bindur që nuk do ta ndalojnë procesin sepse procesi është një përcaktim i shumicës tërmuese të qytetarëve shqiptar, nuk është zgjedhje politikanëve. Ndërsa presidenti i Kosovës Hashim Thaçi theksoi rëndësinë e konsolidimit politik dhe institucional për përshpejtimin e procesit të integrimeve si të Kosovës, ashtu edhe të Shqipërisë, sipas tij, liberalizimi i vizave tani nuk po i ndodh Kosovës për shkak të pavarësisë institucionale dhe unitetit të Bashkimit Evropian në raport me Kosovën. Presidenti Thaçi foli edhe për temën e Shqipërisë së Madhe. Shqipëria e Madhe përmendet në Beograd, as në Tiranë, as në Prishtinë. E përmendit për të justifikuar dhe akuzuar, e pare me i akuzuar shqiptartë, e dyta me justifiku për kushtimet e veta destabilizuse, qofë në Kroaci, qofë në Republikën Serbe, qofë në Bosnjë, qofë në Veriun e Kosovës, qofë në Maltezi. Presidenti Thaçi tha se kjo është një propagandë e padrejte Beogradit. Ish kryeministri Sali Berisha deklaroi nga qadra e lirisë se në protestën e 13 majit të Partisë Demokratike në Tiranë do të vërshojë mbar Shqipëria. Më 13 maj në Tiranë do të vërshojë mbar Shqipëria. Shqiptarët do të vërshojnë sepse u vodhën pasurinë, tha Berisha. Deputeti demokrat shprehu mirënjohje të madhe për kavajën që bëri Edhiramën të dorëzohet. Kjo fitore e jashtëzakonshme e qadrës së lirisë, frymëzim për mbar shqiptarët, deklaroi Berisha. Pas kësaj thirrje ka reaguar kryeministri Edi Rama në stilin e tij ironik. Këtë herë në qendër të saj nuk ishte vetëm kreu aktual Lulzim Basha, por edhe Sali Berisha. Në foton e postuar kryeministri shkruan: "Luli mos doktor, po shihja ëndër me dorëheqjen e Ramës. Doktori Luli zgjohu se duhet me mbledh zogjt në protest." Presidenti Turk ka reaguar pas njoftimeve se Shëbat do të armatosin organizatën kurde YPG, të cilën Ankaraja cilëson si organizat terroriste. Erdogan ka thënë se për këtë shqetësim të tyre do të diskutoj personalisht me presidentin Amerikan Donald Trump gjatë takimit që është planifikuar të mbahet më 16 maj. Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan në rezidencën presidenciale në Ankara ka mbajtur një konferencë të përbashkët për media me presidentin e Sierra Leones Ernest Bai Koroma, i cili ndodhet për vizitë zyrtare në Turqi, raporton agjencia Anadolu. Erdogan tha se çdo zhvillim në Siri dhe Irak është çështje e drejtpërdrejtë sigurisë kombëtare. Yakın geçmişte yıkıcı bir iç savaş geçiren Ne dëshirojmë të besojmë se aliatët tanë do të preferojnë të qëndrojmë për krah nesh dhe jo të organizatave terroriste. Nuk duhet të bëhen dallime mes organizatave terroriste në mënyrë sikur ky është terrorist i mirë, ky terrorist i keq. Kemi bërë dhe bëjmë një luftë në mënyrë të vendosur kundër të gjithë rrjeteve kriminale në Siri. Operacioni Mburoja e Eufratit është operacion i cili ka shkaktuar humbje të mëdha deri më tani organizatës terroriste Daesh.
Reagimi i presidentit Erdogan vjen një dit pasi shtëpia e bardh miratoi urdrin ekzekutiv për furnizimin e organizatës kurde YPG me armë të rënda. Zëdhënësi i shtëpisë së bardh Sin Spicer ka thënë se Dje Shëbaja i ka dhënë Turqisë garanci në lidhje me rreziqet e sigurisë. Ndërkohë sot presidenti Erdogan njoftoi se për këto çështje do të bisedoj personalisht me presidentin Trump në takimin që është planifikuar të mbahet më 16 maj. Erdogan ka njoftuar gjithashtu se do të diskutojnë për këto probleme edhe me aleatët e samitit e NATO-s që do të mbahet më 25 maj në Bruxelles. Qindra njerëz janë mbledhur sot në orët e para të mëngjesit para shtëpisë së bardh për të protestuar kundër shkarkimit të komeit nga Donald Trumpi. Ndërkohë ndihmës dhënës jashtë shtëpisë së bardh Sara Huckabee, duke folur për shkarkimin e drejtorit të Byrosë Federale të Hetimit James Comey nga presidenti amerikan Donald Trump, ka theksuar se Trumpi muajt e fundit kishte humbur besimin ndaj komeit dhe se që nga dita e zgjedhjes ai ka menduar për shkarkimin e tij, raporton agjencia Anadolu. Trump, muajt e fundit, kishte humbur besimin që kishte ndaj Comey-t. Të themi sincerisht, ai që nga dita kur është zgjedhur ka menduar për shkarkimin e drejtorit Comey, ka thënë Huckabee në konferencën ditore për mediat në shtëpinë e bardhë mbi shkarkimin e shefit të FBI-s, që u cilësua si hapi befasishëm. Ajo ka thënë se ky vendim i Trumpit nuk ka qenë vendim i qasit dhe se gjatë detyrës së tij Comey ka bërë shumë gabime të mëdha. Sipas saj, besimi ndaj Comey-t në Washington ishte lëkundur në mënyrë serioze, kurse vendimi në fjalë është marrë për rindërtimin e këtij besimi. Së paku 38.000 refugjat sirian janë kthyer në qytetin e Jarabulusit në kufirin siriano-turk i cili gjatë ofenzivës mburoja Ufratit tërsisht është pastruar nga terroristët e ISIS-it. Është duke vazhduar kthimi i sirianëve të cilët shpëtimin nga lufta që në Siri posgjat 6 vite e kanë gjetur në Turqinë fqinje. Për çdo ditë në Jarabulus kthehen rreth 200 persona. Në mesin e tyre ka shumë gra dhe fëmijë të cilët me çanta në dorë kthehen në shtëpitë e tyre. Me qëllim të neutralizimit të kërcënimit terrorist në vijën kufitare mbështetjes së forcave të koalicionit dhe zhbllokimit të korridorit humanitar, forca turke të sigurisë më 24 gusht të vitit kaluar në veri të Sirisë filluan operacionin mburoja e Eufratit. Kjo është e tëra nga sporti personin natën e mirë nga unë. Faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.